përshëndetje. Në këtë video do të flasë për mitet e të qarit. Pra, ashtë mirë të qajmë apo jo? Mitet dhe të vërteta të rreth të qarave, e të cilat jemi rritur, ne kemi mësuar nga prindrit mësuesit miqt dhe të tjerë kujdestar që kanë qënë të rëndësishmë një jetën tonë. Sa të vlef janë dhe sa në ndimojnë lotët në faktë. Vërtet, pëse jemi kaqët në siklet dhe të pakëndshëm kur shohim dikë duke qarë. Pse nxitojmë ta ta ngushullojmë dhe ta nxisim që të ndryshojmë mendje shpejt duke i thënë gjithçka do të bëhet mirë? Çfarë ndryshon në rjedhën e jetës dhe ndërsa fillimi i saj shënohet me të qara, më një pas lindjes. Ndërsa rritemi e trajtojmë të qarën si diçka jo normale. Pra, mitet e të vërteta të rreth të qarrit me të cilat jemi rritur, janë mësuar nga prindrit mësuesit tan, miqtë dhe të tjerë njerëz të rëndësishëm në jetën tonë. Por sa të vlefshme janë dhe sa na ndihmojnë ato në fakt. E para. Miti i parë është kush qan është i dopët. Një nga mitet më të mëdha që është zhvilluar rreth saj është se çfarë do të thotë të qash. E qara, perceptoj dhe interpretoj si dopsi, si mungesë vetë kontroli dhe si një shënjën e ndjeshmëris negative. E me gjitha të, sa do paradoxale që t'ingëllon, është e vërtet e kundër Duhet shumë forcë e brëndshme për të qënë në gjëndje të shprejmë emocionet tona në një mënyrë autentike, pa u kujdesur se qëfar do të thonë të tjerët, apo si do të kërkoj të qajtë. E qara është një mënyrë për të komunikuar ndjenja tona të të tjerët dhe ndoshta në një mënyrë për të kërkuar mbështetje dhe nëse kjo do të thotë thjesht të në japësh hapsiren pa pasur nevoj për personin tjetër të bëj diçka për ne. Miti dytë, nuk duhet të qani para të tjerëve. Ky është një tjetër mit i njohur në lidhje me imazhin ton shoqëror. Nuk na lejohet të qajmë për para njerëzve të tjerë pasi kjo do të thotë se ne nuk kemi mjaftueshëm të fortë, se duam të tërheqim vëmendje apo ndonjë interpretim tjetër nga dikush që mund të bëjë në këtë rast. Të qash para të tjerëve nuk do të thotë asnjë nga sa ato që thash më sipër. Është thjesht shprehje e ndjenjës e cila fitohet nga personi tjetër të duroj pa pasu nevoj të afroj azje në këtë moment. Nëse dikush nuk e përbalon do të qaj para ti, kjo ka të bëj më shumë me të se sa me të tjeret. Miti tretë, qaj se do të ndihesh mirë më pasë. Duket se si fraza që sa po thash ka filluar të fitoj të në jetën tonë të përdiqme. Gjetë një më shumë njerëzit të retneshë kur në eshojnë të trishtuar të shkënyër, mund të nëndzisin të qajmë, pasi kjo mund të nasil lektësim të mathë. Eqara funksionojnë në mënyrë të njashme biologikisht ashtu si dhe djersa jo. Kur në djersitemi, ose qajmë, substancat toksike largojnë nga trupi ynë dhe në këtë mënyrë ne qetësojmi hormonet e stresit në trupin ton, ulen kur qajmë dhe më pas jemi më të ekulibruar emocionalisht. Êshtë ajo që ne themi qaj dhe gjërat do të bëhen më mirë, dhe kjo fjalë ja vlen të dëgjohet. Një mit tjetër është është për burrat. Burrat nuk qajnë. Sa shumë ujë të përditshëm më vjen ndër mend tani që po flas për këta burra që qajnë ne e kemi lidhur të qarën me feminilitetin dhe ua kemi mohuar këtë privilegj me shkujve. Nga pikpamje biologike dhe fizike, spekulohet se ndoshta testosteroni, i cili gjëndet në përqinje më të lartë e këburat, i frenun atë të qaj, ndërsa prolaktina, e cila është një hormon, gjëndet në përqinje më të lartë e këfemrat, mund të nëzis të qarën. Me gjithatë, Qëllimi për të qarë nuk ka të bëj vetëm me faktorët biologjik. Shprejja e emocioneve tona është mjaft e ndikuar nga normat shëqyrore mbi që e para gruan si të ndjeshme madje manipuluse e cila përdojrë të qarën për të marë atë që dëshiron dhe burin si simbol të forcës të cilat nuk lëmë vënd që të qajnë burat. Me gjitha të, kjo mund të ndikoj në shëndetin mendor dhe fizik afat gjatë të njerëzve që nuk qajnë dhe ndrydhin emocionet e tyre. Miti 5. Mos qaj, gjithë shka do t'jetë mirë dhe ndalo si qari. Të nditështë dikë kë që po qanë të ndaloj duke pretenduar se gjithë shka do t'jetë mirë, nuk të ndimon në atë moment, ne mund t'i bëjmë më të vështira gjerat dhe t'i turporojmë ose dhe t'i zemërojmë ata njerëzë. Emocionet kanë nevoj për njoje, për shpreje dhe për apsir, dhe pranim në mënyrë që të qetësohen. Nga fëmijët e vegjën mësojmë që është keq të qash, hm? duhet të ndalosh, dhe nëzitojnë të shkretët të ndryshojnë emocionet me diçka pozitive, pa e kuptuar në tërpë se mësojnë të fshenjë ndjenjat. Ndjenjat tona duhet të imbajmë brënda. Sa më e shëndechme dhe të ishte nëse thjesht do të nali kjo apsia për të qarë pa u kritikuar për shprejen autentike të emisioneve tona. Njëmi tjetër është nuk qaj nga trishtimi, qaj nga nervat, qaj nga gëzimi, hm? qaj nga emocioni. Në të vërtet, ka shumë loj shkakish të qani. Edhe mund të qaj nga trishtimi, nga zemërimi, nga gëzimi, nga emocioni, nga nostalgia, hm? dhe pre shumë arsujet e tjera. E qara, është një formë normale e shprejës së emocioneve dhe funksionin si një mjetë letësimin në lidhje me trupin ton, por dhe me ata që në rethojnë të cilët duke në parë të qajmë, a të kuptojnë më mirë se si qëfar ndjenje kemi në të vërtet. Miti 7. Pse po qanë? Fosh një je? Hmm? Po pse vetëm foshjeve u lejojë të qajmë? Çfarë ndodh kur ritemi dhe ndërsa e qara konsiderohet një mekanizëm normal kur jemi foshnje dhe më vonë konsiderohet si diçka që duhet ta eliminojmë? Foshnjat, qajnë, të rriturit qajnë, adoleshentët qajnë, fëmijët të moshuarit qajnë, të gjithë qajnë. Arsyet pse qajnë thjesht ndryshojnë. Kur jemi foshnje, e qara zakonisht funksionon si një mënyrë komunikimi me më personat që kujdesen më përne dhe synon të kënaqin e voja tona, dërsa kur jemi të rritur, do të qajnë për të shpreur një farë emocioni si që tashë mësipër. Një titet të është, a është normale të qashë në psikoterapi? Shumë njerës, kur fillon psikoterapin, u bën për shtypje fakti që qajnë gjatë trajtimit dhe pse mund të mos qajnë shpesh në jetë në tyre të përdiqme. Êshtë e vërtetë, që është procesi terapeutik i pacientit, i cili i lejon atit të qaj më shpesh se zakonisht, sepse a i punon shumë më thellë në qështje të mbështetjet me terapistin dhe bën një kontakt me kujtimet, me traumat, me momente intensive, të lumtura, por në të një të nko, a i ndijet edhe në një mjedis të sigurt, i cilin në vënd që ta gjukoj, do t'i ofroj pranim pra nuk paragjikohet nga psikoterapisti. Në fakt, si pas rezultatet e të cilit u publikuan nga, dhe nga Shqoqiata Amerikanë e Psikologjisë, vetë terapistët po uon se e shinin të qarën si terapi, si një mënyrë për të lidur me pacientët dhe ndjeshin rehat të qanin me vetë pacientët, vetë që nërishtë edhe ata për loteshin dhe ndjeshin më rehat në rolet e tyre si shërues. Pra, mos kini turp të qani kur e ndjeni se duhet të qani. Mi që këto duhet të tosha në këtë video, unë ju falenderoj për vëmëndjen, por do i lutesha të bënit like nëse u përqeju kjo video dhe të bëni subscribe për të marrë video të tjera që unë e her pasere në kanalin tim. Dhe deli në video në tjetër, miru të kofshim.